gjë po rritet. Mirë po Rama tha, është faji qeverisë tha. Qeveria as nuk ngre, as nuk ul. As nuk ngre, as nuk ul. Qeveria as nuk ngre, as nuk ul. Kjo qeveri, un kam 30 vjet që rri në Amerikë. Dakor. Këtë që fitoi Republikani, se shiku edhe në Amerikë po ngrihet çmimet. Po e kupton populli, ky popull duhet ta kuptoj. Ai kryeministri nuk duhet të qëndrojnë këtë vend. Dele është dele. Ja. Shumë. Dele është dele. Shumë. Mbje shumë keq. Po ti ç'të bëj? Ç'a të bëj? Ha, ç'a të bësh? Ha, hidhu për pesë, kosh zigu atje. Do fitosh gjë? Jo do ngrejë minet të gjithë. Do ngrejë gjë? Se s'ngrejë gjithë. Ti ka të në i shoku për protest? Pa, s'kam da në njerë. S'ke da në njerë. Qeveria tha, as nuk ngrejë, as nuk ullë. As nuk ngrejë, as nuk ullë, a i bo hajtuqë. I po fshehur atje. Fshehur shkim në atje. E thot pasanisht, thot, ne s'kemi qa me pose, po të sistema jo. E në thot, zdim gjane, unë po kuj leket. Dashke trita, dashke ujnë, dashke gjitha, dashke ushimet. I kërkon do të logari kërë ministrët? Si si... Kokë, kokë. Qa do t'i dhoje? Dhe të thosha unë, që ata lek që i ke e shpëzu, me gjitha ta që i avakedon ke poplit, ti, i akemu poplit, e i avakedon atine zagarbet tuj, po? E këpto? Ne jep ne, jepja poplit. Si e gjukon? Po ku shot i ullë dhe o t'i ngrerë? Si ullë dhe i ngrerë qeveria? Populli? Populli se bëndot? Pikrisht, duhet ta bëj qeveria. Pa tërë pse tha i atë që nësë kemi? Po mja, shu e mendonaj. Kërën të nuk bëhet. Nuk bëhet asë njerë, e? Sepse ne në gen kemi qenë njerës që nuk e duham njëri tjetëri. Në gen. Shqipëria nuk ka qenë kaj sa është sot. Shqipëria ka qenë shumë e madhe. Mi po ne kemi ngellur sa një qytet. Dhe po e them, edhe digjojni mirë, ne jemi afërsisht sa Selaniku, një kryetar bashkije dhe administrata. Pse i duen Shqipërisë 120 deputet? Pse i duen? Dhe këta deputetë sa marë mandatin dhe nuk ta kohen me popullin, që ta pyesën popullin qëfar halë, qëfar probleme, qëfar shqetësime ka. Kryeministri tha qeveria tha, as nuk ul, as nuk ngre. Po kush i bën këto atëherë? Po që jenë kompetencën time, unë thëmë që ta një të ngrehen për ne. Të ngrehen, e? Po, po. Jo shmimet të ngrehen paga, rogat se për shmimet. Se shmimet rriten, rogat rriten rogat të ku janë? Bile, këto shmimet është dhe një gjaj që diqme. Po? Për shemull, kur na japim ne atë 50.000, se unë jam pensionist, një javë para rrisin shmimet këto, se thonë ta një pensionistit i kanë të leket do të vinë të i shpenzojnë këna, më kupto ata. Nuk e di se pse nuk më dërhyjnë. Në më thonë, da jo 50 që a ikën sa e merë? Na jo 50 që a ikën. Po, zakonisht, biznesi po ngrejt, na afto të ngrejnë gjithë. Po, në të e, kurse qeveria, nuk diskutohet që ka fajsës. Po e qeveri më të poshtë nuk kanë të në botë. Ska shanse, e? Ska shanse, kja qeveria më të poshtë, më të pjesë. Po si të apë? Ta shi tam, ka rrë kompromis e këta lulli me ata, e kanë marrë dy legenat këtë vendë dhe ta dojtojnë ta, si që ka desh populli mirë t'i botë. Pa qeveria asë ngre se ullë? Këtë, o, qeveria ka ngre të ka ullë. Kërë ministri tha qeveria tha, asë nuk ullë, asë nuk ngre. Aja se futa se në qirë, aja shoka thënë që fillim. Asë futa se në qirë, që i bi me botë? Që i bëtë, dorim rrugëve të sharrojë.